Germania. Distribuire niente. Scendete per vedere. E mesmo a gente. Të dashur miq, urnoni në sallën tjetër që të fillojmë ceremoninë edhe të shfaqim një film atje, pastaj do kalojmë prapë këtu. Të dashur miq, përzemërsisht nga shpirti, nga zemra ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë event shumë të rëndësishëm për kombin armen. Pikërisht për një event që jo vetëm ne, por gjithë bota e përkujtoi me dinjitet dhe i përkushtoi me të vërtet një vetë veçantë. Por në radhë të parë na takon të ngrihemi të gjithë këmbë dhe të marrim një minutë heshtje dhe të përkujtojmë pikërisht shejtorët, 1,5 milion shejtorë që i shejtoroi kisha armene në Jezbejaxhin të Yerevanit. Faleminderit. Unë do të dalem në dy momente kryesore. Ne nuk harrojmë. Kjo lulja lule mos harro. Si ka lule mos përprek, si ka lule kujtimi, ka një lule mos harro, më thanë, dhe pikërisht kjo është lule mos harro. Ne armenët shqiptarë, që kemi ardhur nuk harrojmë patjetër genocidin, nuk harrojmë masakrat, nuk harrojmë parasit tanë. Por nuk harrojmë edhe parasit tanë që erdhën këtu në Shqipëri, që me leska, pa gjuhë, por gjetën kur vunë këmbën në Shqipëri, ndjen një grosi, qoftë nga ajri, qoftë nga dielli, qoftë nga toka, qoftë nga mikpritja e shqiptarëve. Dhe këtë ne nuk harrojmë. Dhe falenderojmë. Kam gëzimin, kam kënaqësinë që mes nesh të kem familjen Deliu, Islam Deliu nga Tirana. Personifiku gjithë familjes shqiptare që me shpirtin e tyre si të Zotit Islam, që ka qenë gjyshi i prezantuese këtu, ka pritur me ngrohtësi dhe i ka ndihmuar të gjithë armenët që kanë ardhur jo vetëm në Tiranë, në Berat, në Vlorë e tjerë me radhë. Këtu kam një fotografi tjetër që ka dhe shumë të tjera. Ky quhet Fezi Ruli, avokat në Berat. Mama ime, 18 vjeçante kur ka ardhur në Shqipëri, rritë vetëm si të Shqip, denon i erdhi dhe pin gjak me njëri tjetër, u bën motra. Kjo është shumë signifikative. Ne mbjetojmë, kemi mbjetuar, mbjetojmë dhe do të mbjetojmë. 누가 나
Kohar në gjuhën armene do thot stoli. Ajo i përket brezit ose gjeneratës së pestë të familjes Zaharian dhe është një dëshmitare zanore e bashkësisë armene që jetojnë prej vitesh në Shqipëri. Brezhë që një babanere, jetë kajre. Po besinë me na kajre në qukë në ti dire me zbaman, bez baban jetë, adora marë. Zaharian, jem, amenen, shatë dhe Turkira anën për që njën asë brezë, asë bëzitnë. Shpesë se në sërveca, që haja qika. Ky realitet ishte një ndër arsyet që më inkurajoi mua për të ndërmarrë përgjegjësinë për realizimin e një dokumentari, udhëtimi informativ, përmes të cilit kamera të zbuloi nga një vend në tjetrin personazhe me origjinë armene, me fakte dhe ngjarje të panjohura më parë, historinë, jetën dhe veprimtarinë me dritë hijet e tyre, nga koha e ardhes së të parëve e gjë më sot. Por në rast të parë dhe më kryesore se sa arsye më sipërme, qëndronte para meje një dëshirë apo një peng ose dert si e quante baba im, të cilin kohët e fundit para se të ndahe nga kjo botë ma përmendte shpesh. Veç dëshirës që kishte për të shkuar të shihte vatanin e tij, Ballikëser, gjë që nuk u realizuar për shkak të rrethanave të asaj kohe, im atë ëndronte për një dert të dytë, të cilin tani për tani unë nuk do t'la them, dhe le të mbetet më mirë një sekret për ta zbuluar në fund të filmit. Me vite, ky dert më kthye në një amanet, duke më inspiruar dhe nxitur për t'i dhënë filmit ton një dimension emocionues, si një film portretesh, por dhe investigues, për vetë objektin që kishte në qendër. Pra, për të zbuluar dhe evidentuar të gjitha familjet armene që kanë jetuar në Shqipëri, si dhe për pasardhësit e tyre. Te familja e Arto Zaharian janë mishëruar me krenari dhe pse jo, me fanatizëm vlerat e shpirtit armen. Bashkësia ose komuniteti i armenëve në Shqipëri është i veçantë, sepse ka mbijetuar duke ruajtur gjuhën, fenë, rritet, kulturën, si dhe vlerat e mëdha patriotike të kombit të tyre, në kushtet e një diktature të egër komuniste, krejtësisht të izoluar nga bota armene, me mungesë lidhjesh kulturore, kishash, shkollash dhe literatura armene. Zhvare, me zja martë, zhvare. Gamaz, gazmes, me kamisinet. Ajo, 1938-ës, abetare. Gjithashtu, ky komunitet është interesant, sepse jo vetëm është integruar prej rreth 100 vjetësh me ndeshmërinë në jetën sociale të shqiptarëve, por ka kontribuar me dinjitet dhe profesionalizëm në jetën ekonomike dhe kulturore të Shqipërisë. Në Durrës takuam edhe vëllain e Artos. Është Haik Zaharian, profesor në Universitetin e Arteve, ndër kompozitorët më të njohur të Shqipërisë, autor i kolonave zanore të shumë filmave artistike. Profesor Haik Zaharian, për meritat e tij është vlerësuar nga Bashkia e Qytetit të Durrësit me titullin qytetar nderi.
Fati solli që i matë, në 1903 të lindi në Durrës, edhe kjo si pasoj e asaj që jati i tij ishte në punës si perandoris Osmanit asaj kohe, dhe si till ai lëvizte sepse kishte të bënte me shfrytëzimin e pyjeve diçka tjetër. Duke parë pianon e Hajgut, për një qas, mendja ime fluturoi në vitet e fëmijërisë sime, duke më ngacmuar disa melodi si që ishin këngët Xixernak, ose dallëndyshe në Shqip, ose Grung, Lejleku, që në raste familjare, babai im i këndonte me shumë allëngjim, duke i shoqëruar me një vegël muzikore tip mandoline që quhej bench. Durrësi, krahas një porti të rëndësishëm të Shqipërisë dhe një qyteti të bukur turistik me shumë plazhe, është edhe një ndër qytetet më të vjetër në Europë i kohës greko-romake. Këtë e tregojnë edhe amfiteatri i lashtë ku ndesheshin gladiatorët apo dhe mozaiku bukuroshe e Durrësit. Në mes të qytetit janë disa shkallë që njihen edhe sot si shkallët e Armenit. Këtu fillon dhe historia e familjeve Bodikian dhe Ballxhan. Siç tregojnë nipërit e tyre, Levoni dhe Hajgu kanë ardhur këtu si ushtar të perandorisë otomane. Pas shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë në vitin 1912, pas një letre që i informonte nga Turqia për masakrimin e familjeve të tyre nga Trushit, vendosin të qëndroshin në qytetin e Durrësit, ku krijuan familje dhe u morën me tregti. Levon Bodikiani ka qenë mbas ushtrisë, nisi të shkonte për në Armeni. Dhe rrugës duke shkuar për në Armeni, në Bullgari diku aty, mori vesh që nga familja vet nuk kishin më njerëz, se ishin masakruar nga genocidi turk. Dhe që bashkë me ortakun e vet, Ballxhanin, dhe menduan të kthehen me që pan qetësinë në qytetin e Durrësit, menduan të kthehen prapë në qytetin e Durrësit. Duke vështruar djemt e Agopit, Levoni dhe Grigorin, duke shërbyer në dyqanin e teatrit, për një çast më kujtua vetja ime kur ende ishe fëmijë rreth 12 vjeç. Gjatë pushimeve verore, babai im nuk më linte të livallisja rrugëve, por më punësonte si shërget në dyqanin e tij. Këtë traditë që e kanë pasur armenët dhe pse jo, edhe hebrejt, për fëmijët e tyre, e kish ripërtëritur Agopi me fëmijët në dyqanin e tij. Në Durrës panon dhe nipi i Jeprem Jahanexhianit, Maksim Gugu. Për çudi, nëpërmjet intervistës së Maksit,
unë mora një informacion të hollësishëm mbi familjet e Jahanexhanëve, Jepremit, Mëgërdicit dhe Garabetit, si edhe për pasardhësit e tyre të cilët kanë jetuar përkatësisht në Elbasan, Shkodër dhe Tiranë, si dhe një pjesë të tyre emigruar në Greqi dhe Itali. Megjithse Maksi nga babai ka origjinë shqiptare, në të janë mishëruar me pasion ndjenjet e dashurisë dhe krenarisë armene. Unë mbaj mend dhe jam dëshmitar për përpjekjet dhe këmbguljet që ka bërë Maksi dhe shoqja e tij për t'i dërguar djem për studime në kolegjin Melkolian